Sa po kemi filluar punimet, në një rrugë transishme të njësisë administrative e Bërditës, dhe bëhet fjalë për sistemimin dhe asfaltimin e rrugës së Bërditës së Sipër, me këtu afër njësisë administrative, pranë edhe shkollës, një lagje vjetër e kësaj njësie. Rikonstruksioni sa po ka nisur dhe jemi në fazën e parë të punimeve që janë kryesisht punime betoni të kullimit të rrugës, por edhe të mbrojtjes, sidomos kur bëhet fjalë për kullimin e të gjithë po themi ujrave që janë në kodrën sipër. Rruga ndodhet në një lagje të vjetër me një dëndësi të madhe të popullsisë. Kemi siguruar kështu mundësinë e financimit nga fondet e bashkisë Shkodër me buxhetin e saj dhe bëhet fjalë për një investim prej rreth 67 milion lekësh, të cilat po investohen. Rroku Gest është kontraktori që po ka filluar punimet. Punimet janë parashikuar që të kryhen për një periudhë rreth 2 mujore, por ne pretendojmë që punimet po ecim mirë dhe pretendojmë që këtë ta kryejmë përpara afatit. Kuptoj që sikurse kemi parashikuar dhe ne veprojmë në të gjitha, po themi, rrugët që ku investojmë, infrastruktura në këtë njësi, në këtë lagje, duhet jetë dhe do të jetë e standardit të mirë. Aq më tepër që duke qenë edhe afër qytetit të Shkodrës, një pjesë e lagjes që lidhet me qytetin e Shkodrës merr një prioritet për sa kohë që edhe banorët që jetojnë në këtë zonë janë banorë të vjetër që kanë jetuar prej vitesh, prej shekujsh. Prandaj ne kemi dhënë një prioritet dhe po bëjmë të mundur që më në fund dikush po tha mas nuk e di se sa vitesh, mas më shumë se 30 vitesh po investohet në një rrugë të tillë. Prandaj unë jam e kënaqur që ne bëjmë të mundur pikërisht në sajt të një vendimarrje të duhur të Këshillit të Bashkisë së Shkodrës dhe të një pune të mirë që ne po kryejmë këtu në sajt të punëtorëve por edhe firmës kontraktore. Shpresoj që dhe kërkoj nga kryetari i fshatit që të monitorojë të gjithë punën që po realizohet në këtë zonë, sepse kjo është shumë e rëndësishme në mënyrë që të përmbushim çdo kërkesë që vihet ashtu sikurse vëmë re edhe sot, që vihet re që duhet përmirësohet gjatë zbatimit. Sepse të tilla raste kemi pasur e në këtë rast ndihma e gjithë secilit banor për të bërë të mundur përmirësimin e punës që po bëjmë është domosdoshme. Ne do të vijojmë punimet çdo ditë në këtë rrugë me kushtet e mira të motit, do të mund të punojmë më shpejt, e do të mund të mësojmë edhe që në hapat e mëtejshëm të mund të bëjmë publik atë çfarë ne po realizojmë këtu, në njësinë administrative Bërditës, pikrisht në një përmirësim të dukshëm të një infrastrukture të masat e nevojshme.